Ministri i Brendshëm Sander Lesha i pritet që të jetë një nga emrat që do të preket nga ndryshimet e mundshme në kabinetin qeveritar. Nga Vlora, vet ministri e pranoi një gjë të tillë, ndërsa theksoi se askush nuk do të jetë i përhershëm në qeveri. Që do të jem në këtë post është krejtë e sigurt. Cili është komenti juaj? Pak për një askush nuk është i përhershëm në një post. Por pavarësisht kësaj, Lesha i përsëriti se ai do të vazhdojë punën për goditjen ndaj krimit. Vlora nuk kryeson më në listën e problemeve, ka marrë goditje të mëdha, kanabisi si këtu dhe në gjithë Shqipërinë. Dhe këtë e shohim ndër tjera edhe në sasinë e drogës që kapet në brigjet përballë, e cila ka shkuar pothuajse drejt vlerave, drejt zerrimit këtë vit. Ndryshimet në qeveri nuk janë mohuar as nga kreu i grupit parlamentar socialist Tauland Balla. Një ditë më parë ai tha se i gjithë kabineti, si dhe figura të tjera drejtuese të mazhorancës, do t'i nënshtrohen vlerësimit të anëtarësisë dhe qytetarëve për të parë vijimsinë e tyre në detyra në funksion të zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit.